fiton ditën. Përshëndetje Flori. Përshëndetje Flori më njëherë. Flori, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes Alketa Gran, mirëmëngjes për të gjithë teleshikuesit. Mirëmëngjes, një ditë dukshëm, një mëngjes më i bukur se është unë edhe e diela, këtë e di me siguri, po, sepse ka pas rreze diellit, shtunën dhe të dielën në këtë orë në mëngjes. Sot si edhe pse si vlerat e temperaturave nuk është që po ndrojnë tash sa kohë, bili ndoshta kanë qenë edhe më të larta, edhe më të larta se kaq, po varet mandej si po është qielli, ai ngrysun, ai mrolun, ai hapun, duket që sot është më i hapun, a? Pak. Disi me një busjesje të lehtë. E, vërte, është sforcume. Ashtu. Po, Flori. Po, edhe sot është para parë mot me diellë dhe vranësira, të cilat vende do të shoqërohen me rreshje shiu. Sa i përket temperaturave, ato do të jenë të pandryshueshme me ditët e javës që po e lëm. Temperatura minimale për ditën e sot më shënon 11 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë 26 gradë Celsius. Sipas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, në Prishtinë temperatura minimale shënon 11 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë 25 gradë Celsius. Temperaturë të njëjtë do të kemi edhe në Pejk, ku minimalja shënon 11 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë 25 gradë Celsius. Në Prizren temperatura minimale shënon 12 gradë Celsius, ndërsa gjatë ditës maksimalja do të arrijë 26 gradë Celsius. Në Gjakov temperatura minimale shënon 13 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë 26 gradë Celsius. Në Istok temperatura minimale shënon 11 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë 26 gradë Celsius. Në Ferizaj temperatura minimale për ditën e sotme shënon 11 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë 24 gradë Celsius. Në Gjilan temperatura minimale shënon 11 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë 25 gradë Celsius. Temperaturë të njëjtë do të kemi edhe në Kamenic, ku temperatura minimale shënon 11 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë 25 gradë Celsius. Në Besion dhe Mitrovic temperatura minimale për ditën e sotme shënon 11 gradë Celsius, ndërsa maksimalja gjatë ditës do të arrijë 24 gradë Celsius. Ky është edhe parashikimi i motit për ditën e sotme. Siç e thatë edhe ju në studio, krahasuar do thotë edhe me weekendin që mëngjeset e kishim me vranësira, sot po duket që është një mëngjes ka vranësira mirë, por po shohim edhe rrezet e diellit. Edhe kthjellime ko pas kohë. Mirë shumë. A shkojmë te ngjarjet e ditës? Flor, e di që i ke vequr disa prej ngjarjeve kryesore që sigurisht janë planifikuar me u mbajtë sot. Ka edhe zhvillime të rëndësishme politike, apo jo, vizita të rëndësishme. Po, patjetër, Agron. Sot i dërguari i SBA-s Escobar e AI BE-s Lajçak pritet të takojnë krerët më të lartë të shtetit. Kryesia e Kuvendit të Republikës së Kosovës mban mbledhjen e radhës. Ngjarja zhvillohet në orën 11. Ministria mjediset se bashku me Ministrinë e Arsimit Universitetin e Prishtinës e disa organizata do të shënojnë ditën ndërkumtare të mjediset me aktivitete pikturime mëndzënës dhe mbjellje të fidanëve. Ngjarja zhvillohet në orën 10. Misioni Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit në Kosovë organizon një diskutim lidhur me mënyrat e rritjes së transparencës gjyqësore dhe përmirësimin e komunikimit të gjykatave me publikun dhe mediat. Ngjarja zhvillohet në orën 10:45. Komisioni për buxhet, punë dhe transfere shqyrton raportin vjetor financiar për buxhetin e Republikës së Kosovës për vitin 2022. Ngjarja zhvillohet në orën 13:30. Mbahet ceremonia solemne e vendosjes së gurthemelit të xhamisë së re në kodrën e trimave në Prishtinë. Kjo ngjarje zhvillohet në orën 15:00. Kto ishin edhe disa prej ngjarjeve që do të zhvillohen gjatë ditës së sotme. Po, Flora. Faleminderit, Flora. Të presim pak më vonë një intervist për ambientin, mjedisin, një intervist dhe sojtë bukur. Faleminderit. Ndërkohë, sot dite ambientin edhe frymëzoa për intervistën. Sot dite. Sa? Shumë bukur. E gjithje. Faleminderit, Flora.